Historia në vazhdim të sjellë në tjetër artist shqiptar, i cili vjen sonte në privé për të na treguar disa të pasana rreth tij, si humbi kilogram të tepërt Albatrit Muçiqi, pse ai vazhdon ende të jetoj me prindrit e tij dhe pse vendosi që këtë vit të sjellë potpuri këngës shqipe. Për detaje të tjera ndjekim në vazhdim material në radhës. Në moshtëre u fut në botën e muzikës, dhe kjo fal ndikimit familjar pasi që të dy prindrit e tij janë këngëtar, por si profesion nuk e zhgënjeu. Muzika e tij u pëlqye dhe u ndëgjua ndër vite, por si baladat që ai acën asnjë këngë tjetër. E kjo comfort zone bëri që Albatrit Muçiqi prap të vim balad. Po zakonisht Lorian bën një farë mënyrë, një farë kujtësori edhe në Instagram, edhe në Facebook, ndoshta më shpesh në Instagram, edhe i pyet fansat se çka dojnë më shumë. Ata e pëlqejnë Albatritin më shumë me balada. Kështu që pas ta shujnë ashtë tani pa ujtë pak prej baladës të fundit që e kota, me ndoha ta rritësil prap një balad, edhe është mëllqy mjaft prej fansat. Ata e kanë ndeshë dhe me thonë që të rikëthejet një farë njëra Albatritin prap me baladë dhe rikëthejnë me baladë. Klipi i këngës së tij të fundit me titull Fotografia është definitivisht një storie e mirë realizuar, me mesazh dhe ngjarje brenda saj. Por jo gjithmonë këngëtarët janë të kënaqur me finalizimin. Me tregu drejt, na si jenë atë krasë, kur një 100%, se gjithmonë në kërkojnë ama të mirën. Po, me ekipën që komponu jam i knasht, klipin e nga realizu i kësili, kam bëha një punë mjaftë mirë, edhe kam mundu me nxjerr me të vërtet një farë lloj historie të mirë, një farë realiteti të hidhur ta shoj ashtu. Një çiftet që tregon domethënë se vetë fotografi mbahen kujtimet. Edhe këngën e ka bë Bini në bio, edhe apo ai ka bën një punë bagë të mirë, s'ma ka marrë mendja se kam u pritur ta më dalë ashtu prej Binit. Se kam shok edhe falenderoj shumë për punën, për kushtimin që ka bërë. Albatriti, edhe pse këndon tash e shumë vite, asnjëherë në jetën e tij nuk u prezantua me ndonjë potpuri muzikore. Gjë që viteve të fundit është bërë më se trend nga këngëtarët shqiptar. Unë Lorian veç kam lansu edhe një potpuri, ku është hera e parë në karrierën tëmë që sjell një potpuri, edhe kanë qenë 4 këngë për zëvëna, kanë qenë edhe kongë vjetra të babit që i kam ri përpunu. Edhe ajo është prit bag i mirë, sepse është risi tonë në potpuri, prej zhondrit që zakonisht që e bëj. Potpuri është me kontarën e Lira Shala. Është prit mjaf mirë edhe veç se kom fillu, do me thonë, edhe jam fut në atë zhondrën e rrymë në dasrën e tash. Më është kërku edhe ajo pak që u klasifiku pak edhe në ato anën tjetër edhe bora një potpuri, kom sill një potpuri. Këngëtari para 5 muajsh kishte plot 112 kg dhe duke ati nuk në gjason të matë që është sot. Jëmë disiplinu pak në shqim, fitness, edhe jëmë të i përpushtu dhe më thonë vetë vetës shumë ma shumë, duke. Sa kila ke lukë për sa kohë? Valla 15 dhe 16 kg, brenda 4 mujme. Albatriti është i vetmi djalë në shtëpinë e Nusret Muçiqit dhe si familje ka ndryshuar vendbanim. Titi, si djalë i mbarë që është, nuk e ka ndërmend të largohet nga prindërit përkundër kërkesës së Meritës e Nusretit. Jo, nuk jam ndonë në biprendë dhe që më ndonë hesh, nëse ekip fjallë e më rata, unë jam vështë i djalë. Dvalë po më nohët, baba Nusret më në shu, po në nuk e lëshaj. Edhe i kumë të thonë së më belëshu dhe i të mëritë në fëmija. Edhe... Veja i gore, jëmë me ta bashkë. Pas që jëmë i vetë mi djallë. Edhe... Unë e jëmë i drejtë për drejtë, të alëzëj drejtë. Nuk e kumë bëjë shpinë halojë me Shira. Se kom druve në banim. Atje ku kemi shenë dhe me thonë lozën e mëshirë. Jëmë të ndërtu do banesa. Edhe kemi druve në banim. Jëmë shumë i knasëm, lozën shumë e qetë. Tamam për profesionin tonë edhe biznesin që na e bojmë. Qetësi, prej zhurmës në qetësi. Normalisht që fund viti sjell edhe planet për vitin e radhës, si në karrierë, si në jetën personale. E njëjtë po ndodh edhe me Albatritin që ka vendosur të bëjë disa ndryshime bazike në karrierën e tij. Po, kam plane
Më thonë, këtë vit, muj me thonë se ka marrë me duetë, sepse ka kohë që s'ka marrë me duetë pamarsisht me kanë. Edhe kërkesat më të mëdha vlerën janë në duet me prind me bo, sepse jemi vetëm pi fëmijëve të këngëtarëve që s'kam realizu duet. Kështu që është kërkesa enorme ta shkruaj ashtu, jashtëzakonisht e madhe që me pas ose me babin ose me mamin. Pak o familjarë unë për ta. Edhe më vërmenas që për një kohë shumë të shkurt kam realizu ajo, nuk po e cegi datën kur, po kam arë shumë shpejt. Kam edhe vetë që kam e cilë duet, kam edhe një kongë vjetër të babit që kam ripërpunu, edhe më mërmenja që këto janë si deri në gjysmën e vitit që kam e cilë. Jem përgushtu shumë a shumë muzikë, sepse u bona babë përgushtimin ndaj fëmijëve ka qenë mos të temë nështa 100%, edhe është prapë se prapë. Po, këj vetë do tjetë, do më thonë, anë batri të tjenë s'kejnë shumë a shumë së qekë që ka qenë. A do të pranohet nga publiku mirë këto plane që Albatridi ka mbetë 2020 në tregaj.